Një qetësi që fliste me zemër. Mbrëmja kishte rënë ngadalë dhe ajri ishte mbushur me një freski të lehtë që sillte qetësi. Dritat e buta përreth xhakuzit krijonin një atmosferë relaksuese, ndërsa uji i ngrohtë, i mbushur me shkumë të bardhë, lëvizte lehtë duke reflektuar dritën si mijëra yje të vegjël. Ishte një moment larg zhurmës, larg mendimeve të përditshme, një moment vetëm për ta. Alba dhe Limi ndodheshin aty, të qetë, të çliruar nga gjithçka tjetër. Alba ishte e mbështetur më poshtë në xhakuzi, me shpinën e relaksuar dhe fytyrën që i rrezatonte qetësi. Limi ishte më sipër, pak i mbështetur, duke e parë herë pas here me një buzëqeshje të lehtë, sikur donte të sigurohej që ajo po ndihej mirë. Shkuma rreth tyre krijonte një ndjesi mbrojtjeje, sikur bota e jashtme nuk ekzistonte më. Zhurma e lehtë e ujit ishte e vetmja që dëgjohej, bashkë me frymëmarrjet e qeta. Nuk kishte nevojë për shumë fjalë. Heshtja mes tyre nuk ishte bosh, por plot kuptim. Alba mbylli sytë për një moment, duke shijuar ngrohtësinë e ujit dhe qetësinë që e rrethonte. Ajo ndihej e sigurt, e qetë dhe e lumtur. Limi e vuri re këtë dhe u afrua pak më shumë, jo për të thyer qetësinë, por për ta ndarë atë me të. Sa mirë ndihet kjo, tha ai me zë të ulët, sikur nuk donte ta prishte magjinë e momentit. Alba buzëqeshi lehtë. Po është një nga ato çaste që do doja të zgjasnin më shumë. Ata filluan të flisnin për gjëra të thjeshta, për ditën që kishte kaluar, për plane të vogla, për gjëra që i bënin të qeshnin. Biseda rridhte natyrshëm, pa ngut, pa presion. Çdo fjalë ishte e butë, çdo buzëqeshje e sinqertë. Limi e shikonte Albën me vëmendje. Ai e admironte qetësinë e saj, mënyrën si ajo e shijonte momentin, si dukej plotësisht e pranishme. Alba, nga ana tjetër, ndjente mbështetjen dhe ngrohtësinë që ai i jepte, edhe pa shumë gjeste. Shkuma lëvizte ngadalë rreth tyre, duke u ngjitur e duke u shpërndarë, ndërsa uji vazhdonte të krijonte një ndjesi relaksi të thellë. Ishte një moment ku koha dukej sikur kishte humbur kuptimin. Ata ndanë disa të qeshura të vogla, disa kujtime dhe disa heshtje të bukura. Nuk kishte asgjë të tepruar, asgjë të sforcuar. Vetëm dy njerëz që ndanin një çast të qetë dhe të veçantë. Në atë xhakuzi të mbushur me shkumë, Alba dhe Limi nuk po ndanin vetëm hapësirën, por edhe një ndjenjë afërsie që nuk ka nevojë për shpjegim. Ishte një kujtim që nuk do të mbahej mend për zhurmën apo madhështinë, por për qetësinë dhe sinqeritetin e tij. Kur mbrëmja vazhdoi dhe dritat u bënë edhe më të buta, ata e dinin se ky moment do të mbetej gjatë në mendjen e tyre. Një kujtim i thjeshtë, por i bukur, që tregonte se ndonjëherë lumturia gjendet pikërisht në këto çaste të qeta, të ndara me dikë që të bën të ndihesh mirë. Londrimi ishte zgjuar keq atë ditë. Jo nga ndonjë zhurmë apo nga mungesa e gjumit, por nga një ndjenjë e rëndë që i kishte zënë vend në kraharor qysh në momentin që hapi sytë. Ishte nga ato mëngjese kur njeriu ndjen sikur diçka brenda tij nuk është në rregull, por nuk di ta emërtojë. Një forcë e madhe emocionale e shtynte nga brenda, një përzierje nervozizmi, padurimi dhe energjie të pashfrytëzuar. Ai u ngrit, u vesh shpejt dhe doli jashtë për të marrë pak ajër. Dielli kishte filluar të ngjitej lart dhe dita dukej e bukur, por ai nuk po arrinte ta shijonte. Mendimet i silleshin rreth kokës pa pushim. Çdo gjë e vogël i dukej më e madhe se zakonisht. Teksa ecte pa një drejtim të qartë, sytë i shkuan te Dolce. Ajo ishte aty, e qetë, e lirë, duke shijuar mëngjesin pa u shqetësuar për asgjë. Kishte një siguri në mënyrën si qëndronte, një qetësi që Londrimit i mungonte atë çast. Ai ndaloi për një moment dhe e vështroi, sikur prania e saj po e tërhiqte pa e kuptuar. Pa e menduar gjatë, ai iu afrua. Nuk ishte një vendim i planifikuar, por një reagim i çastit. Ai e përqafoi fort, jo me agresivitet, por si dikush që kishte nevojë të shkarkonte atë që po mbante brenda. Ishte një përqafim i ngarkuar emocionalisht, që vinte nga lodhja mendore dhe nga nevoja për kontakt njerëzor. Dolce u befasua, por nuk u tërhoq menjëherë. Ajo e kuptoi që diçka nuk ishte në rregull me të. Ai i dha një puthje të shkurtër, të thjeshtë, pa fjalë, dhe më pas u largua pak, sikur edhe vetë u habit nga veprimi i tij. Asnjëri nuk foli. Heshtja mes tyre ishte e rëndë, por jo e pakëndshme. Ishte një heshtje që linte vend për mendim. Londrimi u largua ngadalë, me hapa më të qetë se më parë. Nuk ndihej as më mirë, as më keq, por disi më i vetëdijshëm për atë që po i ndodhte brenda. Ai e dinte që duhej të përballej me veten, jo t'i ikte ndjenjave. Brenda shtëpisë, Benita ishte në një botë tjetër. Ajo po bënte dush, me ujin që rridhte vazhdimisht dhe mbushte ambientin me një ndjesi qetësie. Ishte momenti i saj për të qenë vetëm, për të menduar pa u ndërprerë. Çdo pikë uji sikur ia largonte pak nga pak mendimet e ditës. Benita ishte një person që i ndjente gjërat thellë, edhe kur nuk i shprehte. Ajo kishte vënë re tensionet, shikimet, energjinë e çuditshme që qarkullonte atë ditë. Ndërsa qëndronte aty, mendonte për marrëdhëniet mes njerëzve, për mënyrën si ndonjëherë emocionet dalin në sipërfaqe pa paralajmërim. Kur doli nga dushi, ndjeu një qetësi të përkohshme. Nuk e dinte ende çfarë kishte ndodhur jashtë, por e ndiente që dita nuk do të ishte e zakonshme. Kishte diçka në ajër, një ndjesi se diçka po ndryshonte, qoftë edhe brenda secilit. Kjo ditë nuk ishte për veprime të mëdha apo fjalë të forta. Ishte për reflektim. Për të kuptuar veten dhe të tjerët. Për të pranuar se ndonjëherë njerëzit reagojnë nga lodhja e brendshme, jo nga qëllimi për të lënduar. Dhe ndonjëherë, një përqafim, një heshtje, apo një moment vetëm me veten, mjafton për të kuptuar se çfarë po ndodh vërtet brenda. Fjalë që dalin kur bie nata. Mbrëmja e ditëlindjes së Elionës kishte hyrë në atë pikë ku gjithçka bëhet më e ngrohtë dhe më e sinqertë. Muzika nuk ishte më aq e fortë, por ritmi i saj ende ndihej në ajër. Gotat kishin kaluar dorë më dorë, të qeshurat ishin bërë më të çliruara dhe fjalët fillonin të dilnin pa shumë filtër. Ishte ajo orë e natës kur njerëzit tregojnë më shumë seç kanë treguar gjithë ditën. Eliona ishte ulur pak më anash, me një buzëqeshje të qetë, duke shijuar momentin. Fustani i rrinte bukur, flokët i binin lehtë mbi supe dhe dritat e mbrëmjes i jepnin një shkëlqim të veçantë. Nuk po përpiqej të binte në sy, por prania e saj fliste vetë. Limi, që kishte pirë disa gota më shumë seç duhej, e vështroi për disa çaste pa folur. Nuk ishte një shikim i rastësishëm. Ishte ai shikim që vjen kur dikush tërhiqet nga energjia e tjetrit. Ai ndjeu një guxim të papritur, atë guxim që vjen kur mendja zbutet dhe zemra flet më lirshëm. U afrua ngadalë dhe u ul pranë saj. Eliona e vuri re, por nuk u largua. Thjesht e pa me një buzëqeshje të lehtë, sikur po priste se çfarë do të thoshte. E di çfarë, tha Limi, me zë pak të ulët, por të sigurt. Sonte je ndryshe. Eliona qeshi lehtë. Ndryshe si? Ai ngriti supet, sikur po kërkonte fjalët e duhura. Je shumë e ëmbël, tha. Dhe po, je shumë seksi. Fjala ra në ajër, e drejtpërdrejtë, pa zbukurime. Jo si fyerje, jo si presion, por si një mendim i thënë pa filtra. Eliona ngriti vetullat për një çast, pastaj buzëqeshi. Nuk u skuq, nuk u nervozua. Ishte mësuar që ndonjëherë, njerëzit flasin më lirshëm pasi pinë. Po ke pirë pak, i tha ajo me shaka. Pak, qeshi Limi. Ndoshta. Por s'po gënjej. Ai e pa drejt e në sy dhe vazhdoi, tani më serioz. Je gocë kopertinash. E ke atë gjënë si ta shpjegoj që edhe kur rri pa folur, të gjithë të shikojnë. Eliona ndjeu një përzierje emocionesh. Një pjesë e saj u ndje mirë nga komplimentet, një pjesë tjetër mbeti e kujdesshme. Ajo e dinte se gotat flasin ndonjëherë më së. Unë se mendja. Faleminderit, tha ajo thjesht. Por mos e tepro. Limi buzëqeshi dhe uli pak kokën. S'po të teproj. Thjesht po them atë që shumëkush mendon e nuk e thotë. Përreth tyre, festa vazhdonte. Të tjerë qeshnin, dikush kërcente, dikush tjetër tregonte histori. Por për disa minuta, biseda e tyre krijoi një hapësirë të vogël, një flluskë ku fjalët kishin peshë. Eliona e ndryshoi pak temën, duke e mbajtur situatën të lehtë. Ajo dinte ta bënte këtë, të mos e prishte momentin, por as të mos e linte të shkonte më larg seç duhej. Limi e kuptoi. Ai nuk e shtyu më tej. Thjesht buzëqeshi dhe ngriti gotën. Gëzuar ditëlindjen, i tha. E meriton gjithë vëmendjen sonte. Faleminderit, ia ktheu ajo. Kur ai u ngrit dhe u largua, Eliona mbeti për një çast duke menduar. Nuk ishte hera e parë që merrte komplimente, por çdo situatë ka ngjyrën e vet ajo e dinte se disa fjalë vijnë nga momenti, disa nga ndjenja reale, e disa nga guximi i gotave. Kjo natë i kishte dhënë shumë emocion. Atmosfera në shtëpi ishte e rëndë që para se të shpërthente gjithçka. Pas përplasjes së zarfit të zi, askush nuk ishte qetësuar realisht. Alba qëndronte pranë kuzhinës, me shikim vigjilent. Benita ishte në oborr, e nervozuar, duke ecur sa majtas djathtas. Limi ishte i tensionuar. Dukej sikur donte të fliste, por nuk po gjente momentin. Papritur, Benita hyri brenda dhe me zë të lartë tha. Unë nuk mund të rri më e heshtur. Të gjithë u kthyen nga ajo. Alba u drejtua menjëherë. Çfarë ke? Benita mori frymë thellë. Zëri iu drodh, por fjalët dolën të forta. Limi ka tentuar të më kapë me zor në banjo. Shtëpia u ngrirë. Një heshtje e frikshme ra. Kamera u afruan. Disa banorë u çuan në këmbë. Çfarë? Shpërtheu Alba. Çfarë po thua? Benita vazhdoi, duke qarë nga nervi. Më erdhi nga mbrapa, më foli afër, nuk më la rehat. U ndjeva keq. U ndjeva e frikësuar. Limi u zbardh në fytyrë. Kjo nuk është e vërtetë. Ai u ngrit menjëherë. Po më akuzon për diçka shumë të rëndë. Alba u fut menjëherë mes tyre. Limi, ndal. Mos iu afro. Benita bërtiti. E shihni? Edhe tani po tenton të afrohet. Alba i doli përballë Limit me dorë të ngritur. Jo! Qëndro aty. Nuk ke pse ngatërrohesh më me të. Limi, i tronditur. Alba, po më shkatërron me këto fjalë. Nuk kam bërë asgjë. Benita u ul në divan, me kokën në duar. Nuk po kërkoj mëshirë. Po them si u ndjeva. Askush s'ka të drejtë të më bëjë të ndihem kështu. Zëri i Big Brotherit ndërhyri. Banorë, qetësi. Akuza të tilla janë shumë serioze. Labinoti hyri në mes, serioz, i ftohtë. Të gjithë një hap mbrapa. Tani. Ai u kthye nga Benita. A je e sigurt për atë që po thua? Benita e pa drejt e në sy. Po. Kjo është përvoja ime. Limi, me zë që po i thyhej. Kjo është gënjeshtër. Unë kurrë nuk do. Alba e ndërpreu ashpër. Mjaft. Derisa kjo të sqarohet, ti nuk i afrohesh asaj. Pikë. Labinoti e mbështeti. Kështu do veprojmë. Tensioni vazhdoi për minuta të tëra. Banorët diskutonin. Disa dyshonin. Disa mbanin. Anë. Fjala përjashtim, hetim, linjë e kuqe, u përmend disa herë. Big Brother ndërhyri sërish. Kjo situatë do trajtohet seriozisht. Deri atëherë, do ketë distancë totale mes palëve. Benita qante në heshtje. Limi rrinte i ulur, i shkatërruar emocionalisht. Alba qëndronte si mur mes tyre. Pas 30 minutash tension psikologjik, akuza, mbrojtje dhe ndërhyrje, shtëpia nuk ishte më e njëjta. Besimi ishte tronditur. Fjalët kishin lënë plagë. Dhe asgjë nuk do të kthehej si më parë.